Gjatë javës së fundit, policia rrugore ka zbatuar masa të rrepta për sa i përket sigurisë rrugore dhe ruajtjes së rendit. Sipas policisë, janë kryer 18 arrestime dhe procedime penale, nga të cilët 6 persona për drejtim mjeti nën efektin alkoolit, 2 persona pa leje drejtimi dhe 7 të tjerë për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Gjithashtu 2 persona proceduan për korrupsion aktiv dhe 1 shtetas për drejtim mjeti në ndikimin e lëndëve narkotike. Ndërkaq, policia raporton se janë marrë mbi 12.000 masa administrative. Nga këto, rreth 8.700 masa janë marrë për qëndrim të gabuar, mbi 700 për mosvendosje të rripit sigurimit, 410 ndëshkime administrative për përdorim celulari gjatë drejtimit, si dhe 680 gjoba për shpejtësim mbi normat e lejuara. Po gjatë javës që shkoi, policia rrugore ka pezulluar 9 drejtues mjeti në ndikimin e alkoolit, 45 për tejkalim shpejtësie, si dhe ka bllokuar 14 automjete, njëra nga të cilat me targa tuaja. Në fund, policia ka bërë thirrje që të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor për një udhtim sa më të sigurt.